Është zhvilluar sot një takim përkujtimor miq të Skënderbrinit në ambientet e bibliotekës Marin Barleti, ku mblodhen miqtë të afërm për të nderuar figurën dhe veprën e tij. Organizatori Sadetin Limani u shpreh se ky aktivitet synon ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë letrare të Skënderbrinit në mënyrë që veprat e tij të mos humbasin vlerën me kalimin e kohës. Arsyeja e këtij nisme ishte vetëm sa me fillu një veprimtari që vepra e Skënderbrinit, sidomos vepra e shkruara gjatë kohës periudhës demokratike, të mos humbas, sepse janë 7 romane të cilat e përshkruajnë jetën e qytetit Shkodrës, duke e përcjell sa të kaluarën, por sidomos për të ardhmen. Ky njeri që shkroi këto romane ka incizuar në kohë një veprimtari sociale, politike, ekonomike, në aspektin shpirtëror, në aspektin social, në aspektin e interesave të njerëzve njëri me tjetrin, në aspektin e kontradiksioneve, dhe ajo që krijoi ai në mënyrë krejtësisht të veçantë që unë nuk e kam leshur në asnjë nga librat e lexuar edhe në botë, që ka krijuar parlamentin jashtëparlamentar. Te libri Somnambul është një kryevepër e kësaj ideje. Kështu që duke e parë rrezikun se këto libra mund të humbasin dhe mund të humbasin edhe vlerat e Skënderbrinit në kohë përpara, mendum që atë që nuk e bën se nuk i bën shtetit të gjitha dhe nuk mund t'i bëjë shtetit të gjitha, ta bëjë shoqëria. Ai theksoi se autori ka lënë pas një kontribut të rëndësishëm përmes 7 romaneve, të cilat pasqyrojnë jetën e Shkodrës në të kaluarën dhe në perspektiven e saj të së ardhmes.